Gjatë muajve të kaluar ju kemi prezantuar tri prioritetet kryesore që do t'i realizojmë gjatë mandatit tonë në Prishtinë. Përveç ujit, qerdheve dhe trafikut, së bashku me ekipin tonë do t'i realizojmë edhe këto pika. Vendosjen e rendit në planifikimin urban, tregun e prodhimeve vendore, programin e banimit të përballueshëm, bashkë me të gjitha pika tjera të planit tonë për një Prishtinë më të mirë. Të gjitha këto pika do t'i vendosim në këtë fletush këtë vogël për të rëndësisë së madhe. Juftoj që ta mbani me vete dhe për secilën nga këto pika të na kërkoni llogari personalisht gjatë mandatit tonë në kryeqytet. Kur ka ekip, vullnet dhe përkushtim, ka ndryshim. Voto 61, Shpend Ahmeti, për një kryetar të ri. Banimi përballueshëm, ndoshta politika programore që ka shkaktuar më shumë diskutim për disa e papërballueshme, nuk mund ta kuptoj se si mund të ndodhë kjo. Është problemi çdo kryeqyteti normal në Evropë. Kur qyteti bëhet shumë i shtrenjtë për një pjesë popullatës, atëherë kemi një problem të banimit të papërballueshëm. Dhe ne kemi bërë një kalkulim të thjeshtë. Para mendoni që se jeni arsimtar, mjek, punëtor në administratën publike, e keni pagën mesatare 370 euro. Pagë mesatare, nuk i kanë të gjithë, rastër të dhe ma, kemi edhe ma, dobi të se 370 euro. Dhe këta janë personat cilët, në rastë normale, janë persona cilat po ja dedikojnë jetën në shërbimi publik. Pra një mësus ja dedikon jetën një shërbimi i cili nuk është këthim monetar, sepse asë njëherë mësusit nuk kanë qenë pasanika. Mësusit e kanë qenë një shpërblim shpirtëror, moral, kur kujdesen për qindra fëmi që kalojnë në përtuar të tyre dhe mësojnë një qka. Dhe, po që se nuk e kanë banimin e regulluar, po që se dojnë banojnë me qirarën në Prishtinë, qiraja minimale është dikon 200 euro, për 60 metra katëror, ose që se dojnë të e banesë të rejë, është dikon 700 euro metri, dhe ne e kemi bërë logarinë që se merë kredi, kësë stimulior për dhe të kredi, i bjenë 441 euro. Dhe me thonë, e kemi një problem, ta njërës janë, ta shë do të të themi largonë për i qytetit, se kjo qytet nuk është për juve, kjo është vetëm për pasanikat, shkoni dikon tjetër ku është manirë, apo të tasirën këtë problem. Dhe e kemi propozu programin e banimit të përballueshëm. Vite një analist në një emision tha, mësë është kjo politikë pak që ti kujton thot shtetet socialiste. Dhe i thash, mjafton të shikoni varën e fundit në New York, kandidatin i cili ka fituar dhe është kryetari i komunës, është De Blasio, i cili e zavendëson Bloombergun dhe ka fituar pikërisht me një prej pikave kryesore në program e ka banimin e përballueshëm publik që e quan, e që ka të bëjnë me faktin që komuna kërë si garancija për ndërtime të reja, ku përmes një kësti shumë të ullet kujon, ja u mundëson njerëzit të cilët duan të dedikojnë në 10 vjetë të jetës të tërë shërbimit publik, të ja u sjetë të problem asë të rëndësishë në jetë në tërë. Nuk po flasim për rritje të pagave, sepse ato para pas taj për nashkoj në importe, po flasim për sjedje konkrete për një problemi ku do t'ju mundësojmë njerëzve që edhe me paga në sektorit publik, që ose njapin 10 vjetë, ata që me vërtet duan të mire me mësuesi, me ansim, me shëndetësi, me sektorit publik, ta kemë mundësin që të prënësojmë panesa në komunën tonë.